me up. Oh my, tough I did. Me oi kru. Ajetin jere. Pa e vesh pak pa qëk. Oh. Pra me nësë. Ej. Pa. A u leo vete? Ja, ja, fart ja. Që shka lut? Mirë. A i bon e pun? Pa krejt. E qita gjove? Pa e qita. 50 vjet martes. Pa o bon. Sa de banu? Valaj na knalq. Mos vet. Pa që fart knalq në i gru t'hi e ka vena kombë. Pa një mërë temë si në knoq, po sa të mujë mjollë të të konë pasë atë herë, s'ke shëmë thmije, birë kur dush ma herë, të qudi kur ka vënë gjysa ditë, se s'ne apreshke kush, po ta një bonë problemet tjera. Qërë e gru? Palë. Besë që sëmë ke, kur sëmë ke të ratu? Pasha thmit, pasha vlonë temë që kam, pasha të nonë që më ka dekë që vë dhe vjetë kur s'këm të ratu, pasha që atë enë që vitë sa i lova, që atë fërteri që me të palja. Qa po thuaj? Kërë s'këm të rathu, që ishtë për t'lojnë me të t'i pat marrum me smet. Se, ka gjë ma t'i ku pas me t'a thonë, pa breset, breset, s'pë mëj. Ta letinirja ka me dhe i sana? Jo, me dhe fa letrash, dishka sa hesapi mirë me dhe fa letrash. Fa letra kanë qëna i letet gjemë për Gjermënia? Jo, jo, me kom të që letet, të rhesap është. E di kur o bomë një qa? Po. E, që të po thët me do djeshit, do t'e kalu e djeshit, i sa t'i kom? Nese, nëste, diçka. Nëste katre. Po, po thot, ju ka skadu a fati certifikatës. Cële skademi certifikatës dhe për njëre? Certifikatës e në martu, tash, më në qovë se unë e du, e vazhdojmë një, jo? Unë e po thëmë, dhe që këtu e pas mi pas kësmete, po ka që i ka treja bëlle, zene që t'kallë shuva ty ta kate e mu, e s'kem që ka mo, për hëzmetësie, për tjera punë mas mo, hitës po flasë. Kështë që për marrë një tre bele hizmetën bë që tu e, ti shka të vlasnija tu. E tranu atë njëre? Jo, vallohet që të tranu, asin pleshnive që që për thëmë. 50 vjetë, unë e thashtë ta marrë halalën, ti halalën, unë e po këshu i nëjna fok tjetër e tin i ki djel të reja cki që avon martu, e zine që pjavnim ka poku kësaj punë. Qa po thu me botë? Që atë kanë lomë atë pleshni? Pleshni, e pleshni ma shumë për ma therën që të tretën pleshni, oj gru. Certifikatës... Burri, blaka, e pasë njësë për vogë në të shnija? Go, kjo punë e së kur kjerët kërë i dhe legjistrimi. Në qofë se vazhdojmë, imë se vazhdojmë, e hjek, edhe une. Pa t'jeku, kre ty bën keqka. Si gorib, s'kem stash, s'kem t'punës, një penzi, e latë si kese, s'ke zine që... që shto punë. Lak, ma si pas ke vendos ti më martu. Po? Edhe më po martu në në fajikin i ma hollë s'pash, ne? Me fajikun? Po? Ma hollë s'pash, ne? Po? Po ku e gjeta të farë mute që gjashtë të me zgjatë pas me to? Po, njeri, ma i mirë saj! Pa jo, ka t'kanë lënë me aty në pleshni, ajde unë e moshkun. Pa tibin e si gru e zezë. Tu jazik t'kruft kje punë.